Jusufi alejhiselam arriti gradët e larta të durimit, si durimi imponueshëm që ju imponua nga mundimi që gjeti nga vëllezrit e tij, si dhe nga durimi që ju imponua nga qëndrimi në burg për disa vjet. Gjithashtu, ai bëri durim të një lloji tjetër, ai vullnetar, që ishte durimi ndaj joshjes së gruas së ministrit me prezencën e faktorëve të tjerë nxitës, si bukuria dhe pozita e saj. Qenia e saj, si e para që e joshi atë, edhe i mbylli dyert. Qenia e Jusufit alayhis salam në lulen e rinis, si dhe mos prezenca e asnjërit prej të afërmve dhe të njohurve të tij. Me gjithë këtë faktor dhe forcën e epshit, besimi i pastër dhe sinqeriteti i plot e ndaluan atë nga rënja në veprën e ndaluar. Ky është edhe vetë qëllimi në fjalën e Allahut, sikur të mos kishte parë provën e Zotit të vet, provën e besimit, që i mund të gjitha forcat e brëndshme, me të cilën Jusufi do t'jetë pararoja atyre 7 kategorive, të cilët Allahu do t'i strehoj në hijen e ti, atë dit që nuk ka hije tjetër veç të tijës. Burit të cilin një grua e bukur dhe me pozit, efton për zina, e a i thot, unë kam frikë Allahun. Pas kësë njarje, gruaja e ministrit vazhdon t'a josh Jusufin a.s. Por kse rave edhe mendimin e grave që prend duart. Por ai nuk u lëkund dhe ajo e kërcënoi duke thënë: nëse ai nuk e bën atë që e urdhëroi unë, me siguri që do të burgoset dhe do të poshtrohet. Ai tha: o Zoti im, më shumë e dua burgun se atë ku më shtyn ato. Jusufi zgjodhi burgun para veprës së ndaluar dhe nuk u mbështet tek vetja, por i kërkoi ndihmë Zotit të tij që t'i largonte të keqen. Allahu ja pranoi lutjen duke e ruajtur nga drejtia e tyre. Ai është dëgjuesi, i dijshmi. Jusufi alayhis salam, ashtu siç arriti gradat e larta të durimit, ashtu arriti edhe shkallët e drejtësisë dhe mirësisë ndaj njerëzve që kishte nën kujdesin e tij, në kohën që mori në përgjegjësi depot e Egjiptit. Ai arriti shkallët e larta të zemërgjërsisë dhe bujarisë kur vëllezrit e tij i thanë: betohen për Allahun, vërtet që Allahu të ka ngritur ty mbi ne, dhe ne pas kemi qenë vërtet të gabuar. Ai ju tha: sot, s'ka qortim për ju. Allahu do t'ju falë. Ai është më i mëshirshmi i mëshiruesve. Ai arriti shkallët më të larta të vlerave, mirësisë dhe sinqeritetit. Allahu i shtoft shembujt si ai. Durimi kur bashkohet me devotshmërinë, sjell çdo të mirë në këtë botë dhe në tjetrën. Ata që i gëzojnë këto dy cilësi kanë përfundimin më të mirë. Për këtë është argument ajeti: Allahu na mëshiroi. Atë që ruhet nga gjunahet dhe bëhet i durueshëm, Allahu e shpërblen, se ai kur nuk ja humb shpërblimin punë mirëve. Nëse njeriu tregon për devotshmërinë dhe durimin e tij, që ai ka arritur me të vërtet, ka dobi, sepse ai o rëfen për mirësinë e Allahut. Allahu thot: dhe shpalli dhuntit e Zotit tënd. Kjo përfshin mirësinë e dynjas dhe të fes. Allahu urdhëron të devotshmëve nga të mirat e kësaj bote dhe të botës tjetër. Ai thot: ne shpërblejme mëshirën tonë, këtë duam, dhe punë mirëve, nuk ua humbim shpërblimin, ndërsa shpërblimi i jetës tjetër është më i mirë për ata që besojnë dhe e kanë frikë Allahun. Robi kur ka pasuri dhe është i gëzuar, duhet të kujtoj gjendjen e vështirësisë dhe të hidërimit që të shtoj falënderimin dhe lavdërimin për Allahun. Për këtë Jusufi alayhis salam tha: mua më bëri mirësi kur më nxori nga burgu, kurse juve ju solli nga shkretëtira.